me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lerek Sylmeta. Mirëmbrëma të nderuar shikues, jemi bashkë me edicionin informativ të lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Hartohet ligji për qeverinë, reformon dikasteret brenda ekzekutivit. Ligji i vetingut shihet si domosdoshëm edhe për sistemin e drejtësisë në Kosovë. Opozita quan loj ftesën e kryeministrit Mustafa për matje të territorit. Policia po vjetrohet jo më pak se 2019 polician mbi moshën 46 vjeçare. Plotësimi i vendeve vakante në Ministrinë e Integrimeve dhe Ministrinë e Mjedisit do të ndodhë këtë muaj, por jo edhe reformimi i ekzekutivit. Për të ndodhur kjo fundit po punohet edhe në ligjin për qeverinë në mënyrë që të mos ketë vonesa në riformatimin e ministrive. Kështu shprehen në dy partitë më të mëdha të koalicionit qeverisës. Emërimi i personit që do të udhëheq me Ministrinë e Integrimeve do të bëhet brenda muajit dhjetor, por kjo nuk nënkupton që brenda këtij viti do të ndodhë edhe riformatimi i qeverisë. Nënkryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, nuk ka dashur të flasë për emrat që do të udhëheqin me Ministrinë e Integrimeve dhe Ministrinë e Mjedisit, nga se ka thënë se ende nuk është vendosur për këtë gjë. Planet tona janë që së paku ato plotësime të nevojshme për funksionimin e plot të nëzëmët edhe të Ministrisë së Integrimit Evropian, besa edhe Ministrisë së Mjedisit, të ndodhin shumë shpejt, ndoshta gjatë ditëve të ardhshme, pavarësisht se a do të ketë edhe ndryshimet të tjera, qoftë nga partneri i koalicionit apo jo. Krasniqi ka shtuar se pas gjithë këtyre vonesave, zgjidhja më e mirë do të ishte krijimi i një plani strategjik për riformatim të dikastereve të ndryshme të ministrive, por sipas tij për këtë proces është jashtëzakonisht i rëndësishëm një ligj për qeverinë, duke bërë kështu bazën legjislative që cakton se sa ministri duhet të ketë ekzekutivi. Ajo që mendoj është domosdoshmë është krijimi i kornizës ligjore, sepse ne ende s'kemi ligj për qeverinë. Mendoj që prioriteti ynë dhe për këtë kohë besoj pajtueshmëri të këto dy parti që udhëheqin koalicionin, PDK dhe LDK, duhet ta miratojmë ligjin për qeverinë, i cili do të krijonte një kornizë legale për sa i përket funksionimit të qeverisë, i cili do të jepte edhe parametrat se cilat dikasteri janë domosdoshme dhe cilat mund të ndahen, bashkohen e kështu me radhë, do të caktonte një limit ndoshta atë numrit ministrive dhe tek pastaj do të ishte mundshme që të krijohet një koncept qeverisës edhe për sa i përket numrit të ministrive dhe për sa i përket dikastereve. Këshilltari politik i kryeministrit Mustafa Faton Abdullahu ka thënë se është duke u punuar në ligjin për qeverinë, i cili sipas tij do të ndihmojë shumë për të bërë riformatimin sa i përket zvoglimit të numrit të dikastereve. Abdullahu ka thënë se duke pasur parasysh punën rreth ligjit për qeverinë, nuk do të ketë vonesa për riformatim. Me tani nuk ka pas ndryshimet kësaj natyre, këtë përveç tjera është duhet ndërlidhur edhe me ligjin për qeverinë në kuadër cilit po punohet dhe mendojmë se ky ligj në të ardhmen e afërt do të jetë ndihmës për të bërë edhe riformatimin konstruktiv sa i përket sidomos zvoglimit numrit dikastereve. Ka mbetur vetëm edhe pak kohë që më jep drejt them se po, nuk mund ta precizoj saktë kështu, por duke pasur parasysh edhe ligjin cilin e përmenda, besoj se nuk do të ketë vonesa të tjera për të bërë riformatim. Megjithatë, partitë opozitare janë deklaruar se nuk e shohin dobiprorës reformatimin edhe nëse ai realizohet. Madje ato mendojnë se një gjë e tillë do të bëhej vetëm për interesa politike dhe shpërqendrim të vëmendjes nga dështimet e qeverisë. Të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët në Kosovë duhet të kalojnë në një proces të verifikimit dhe vlerësimit. Sipas njohësve të çështjeve të drejtësisë në vend, kjo duhet të bëhet në mënyrë që të hetohen pasuritë marramendës edhe dosjet e tyre. E gjithë kjo mund të arrihet përmes një reforme në drejtësi që mund të arrihet përmes ligjit të vetingut.
Kosova ka nevojë për reformë në drejtësi, e cila mund të arrihet përmes ligjit të vettingut. Kjo pasi që besueshmëria e qytetarëve të Kosovës në institucionet e drejtësisë në vend është shumë e ulët. Kështu vlerësojnë njohës të çështjeve të drejtësisë në vend. Sipas tyre, të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët duhet të kalojnë përmes një procesi të verifikimit dhe vlerësimit, në mënyrë që të hetohet pasuria marramendëse e tyre dhe ata të cilët kanë dosje, mos ju lejohet ushtrimi i funksioneve të tyre në organet e drejtësisë. Ehat Miftaraj, hulumtues në Institutin e Kosovës për drejtësi, thot për Tribuna Channel se për një ligj të vettingut duhet vullnet politik dhe që sistemi prokurorial dhe gjyqësor ta pranojnë procesin e verifikimit dhe vlerësimit. Kërkuan së paku 2/3 e deputetëve të Kuvendit të Kosovës të miratojnë një iniciativë të tillë dhe sigurisht pastaj duhet në farë mënyrë që edhe sistemi gjyqësor dhe prokurorial ta pranojë këtë proces dhe të njëjtit të i ushtrohen këtij procesi të verifikimit, të vlerësimit të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët janë aktualisht në këto funksione. Ndërsa Albana Meraj nga grupi për studime juridike dhe politike pohon se në situatën që është sistemi i drejtësisë në Kosovë, është i nevojshëm një ligj i vettingut. Besoj që është e nevojshme një ligj për vettingun në mënyrë që të pastrohet sistemi pikërisht nga ata gjyqtar që mund të jenë të korruptuar apo mund të kenë pasuri të pajustifikuar. Si shembull mund të merren shembuj për ligjet e vettingut ka të ndryshëm dhe mund të merren shembuj të ndryshëm nga vendet si vendet e rajonit apo edhe nga vendet e Bashkimit Evropian në mënyrë që të realizohet një vetting. Në anën tjetër, deputeti nga AK Palekaj, një herësh antar i Komisionit për Legjislacion, Mandate e Imunitete, Rregulloren e Kuvendit dhe mbikëqyrjen e Agjencisë kundër korrupsionit, i ka thënë televizionit se Kosova ka përjetuar një vetting në vitin 2009, por që nuk ka dalë suksesshëm. Sipas Lekajt, Kosova ka nevojë për reforma në drejtësi. Ne do të propozojmë reformë tërësishme të thellë në drejtësi, dhe mendoj që me kohë kjo do të ndodhë, i konvenon dikuj apo jo, por edhe ne si komisioni kemi ngrit këto shqetësime dhe do t'i ngrisim edhe si opozit në vazhdimsi, sepse ne na duhet, po e tham, reform autonome që vetë gjyqtari jonë të ndihet i sigurt. Për ndryshe, sipas një hulumtimi nga grupi për studime juridike dhe politike, del që 73% e qytetarëve të Kosovës nuk besojnë organet e drejtësisë, kjo pasi që ata mendojnë që këto institucione me udhëhecit e tyre janë të korruptuar. Opozita quan loj ftesën e kryeministrit Isa Mustafa për matjen e territorit. Thonë se kjo po bëhet vetëm sa për të luajtur me ndjenjat e qytetarëve të vendit. Sipas tyre, ekspertët tashmë kanë dhënë verzionin e tyre dhe kanë treguar që Kosova humb territor me shënimin e vijës kufitare me malin e Zi. Ftesa e kryeministrit Isa Mustafa drejtuar opozitës dhe shoqërisë civile që t'i caktojnë ekspertët e tyre në mënyrë që të bëhet matja e territorit të vendit, nga opozita shihet më shumë si lojë se sa diçka që duhet trajtuar me seriozitet. Madje sipas tyre matjet që janë bërë në mes Kosovës dhe malit të Zi nga Komisioni Shtetëror duhet të korrigjohen vetëm me rimatjen e kufirit e asesi në ndonjë mënyrë tjetër. Ismail Kurteshi nga Lëvizja Vetëvendosje thot për Tribuna Channel se matja e territorit të Kosovës në kohën kur vendi ende nuk e ka një vit të caktuar të kufirit me Serbinë është vetëm largim nga problemi dhe kjo vetëm sa e zvarrit punën. Ne kësaj kërkese do t'ja përsëritim edhe një herë kërkesën tonë që të filloj edhe njëherë procesi që ka mbaruar gabimisht të ndrohet komisioni dhe të kalojmë në çështje tjera. Absolutisht matja e territorit nuk është çështje. Këtë çështje ka shpikur kryeministri vetëm sa për të blerë kohë, mendoj deri pas vitit të ri kur do të shkohet në zgjedhje të reja. Në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës deklarojnë se kërkesa e kryeministrit Mustafa është lojë e radhës vetëm sa për të luajtur me ndjenjat e qytetarëve të vendit. Teuta Haxhiu, deputete e kësaj partie, thotë se tashmë është vërtetuar nga shumë ekspertë që Kosova po humb territor. Nuk guxon dhe nuk do duhej të bante as edhe një hap të tjetër, por të tregonte pra që kjo marrëveshje është marrëveshje e dëmshme dhe në fakt ashtu sikur e kemi pamin i shtator, këtë marrëveshje pra nuk e ka ratifikuar dhe nuk do ta ratifikojë asnjëherë Kuvendi i Republikës Kosovës dhe nuk duhet të tentohet pra të luhet me ndjenjat e qytetarëve të vendit.
Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ditë më parë ka thënë se kjo po bëhet për arsye që të shihet edhe një herë se a ka humbur Kosova territor me malin e zi. Unë do t'ju dërgoj ftesa tani, në vërtet kërkesa gjithve, edhe partive opozitare, edhe shoqërisë civile. Kufiri me Shqipërinë është ai që ka qenë përpara ndërmjet Jugosllavisë dhe Shqipërisë, që është kufi i Kosovës me Shqipërinë. Me Serbinë kemi kufin që ka pas Krajina përpara, prandaj po masim edhe po shohim se me këtë kufi që është caktuar me malin e zi, a është ruaj territori i Kosovës apo është humb territori, dhe atë informatë për japim qytetarëve. Tribuna Channel gjatë ditës ka kërkuar përgjigje dhe nga nisma për Kosovën, por ata nuk janë përgjigjur. Institucioni më i lartë i sigurisë në vend po shkon drejt një moshe të vjetruar. Më shumë se 1000 pjesëtar të policisë janë mbi moshën 55 vjeçare, ndërsa nga njësit e sigurisë po shihet si i nevojshëm riformatimi i policisë së Kosovës. Më shumë se 4000 policë të Kosovës janë të moshës mbi 40 vjeçare, jo më pak se 2900 janë mbi moshën 46 vjeçare, e rreth 1000 prej tyre i përkasin moshës 55 vjeçare. Kjo pasqyrë e moshës së policëve po shihet si shqetësuese nga ana e njerëzve të rrethanave të sigurisë, madje sipas tyre e udhës është që policia të ketë një reformë të saj. Plator Avdiu nga Qendra Kosovare për Studime të Sigurisë thotë se është një mangësi e policisë së Kosovës arritja e policisë në një moshë të caktuar. Ajo që ka është, do të thotë, në këtë rast një farë mangësia për policinë është që një pjesë e madhe e stafit të saj, do të thotë, e kanë arritur në moshë të caktuar dhe kjo shtron nevojën edhe për vetë reformimin e institucionit policor. Janë diku me sa di më shumë se 1000 zyrtarë policorë ndoshta që kanë arritur moshën 55 vjeçare. Dhe për këtë duhet ndodhë edhe pensionimi parakohshëm. Njohësi rrethonave të sigurisë Burim Ramadani thotë se as draft ligji i buxhetit për vitin 2017 nuk e parasheh rinimin e policisë së Kosovës. Ramadani shton se edhe nëse ky projekt ligj për pensionim të parakohshëm aprovohet, ai nuk mund të hyjë në fuqi në vitin 2017. Dhe me këtë buxhet të cilën e ka, është në projekt buxhet, nuk ka mundësi të ketë policë të ri, sepse pa mundson linja buxhetore. Dhe kjo është evidente është evidente në ligjin për policinë e Kosovës, e cila e ka komponentën e policisë rezerve dhe ndaj saj domosdoshmë nuk ka mundësi të krijohet policia rezervë për arsye domosdoshmë buxhet. Në anën tjetër, buxheti i policisë së Kosovës, sipas njohësit të çështjeve të sigurisë Drezan Shala, shihet si i pamjaftueshëm për ruajtjen e pjesëtarëve të tanishëm të policisë e lere më të ketë policë të rinj. Kosovës duhet të fillojë reformimin edhe në aspektin e rinimit të policisë Kosovës. Deri më tash nuk ka ligj për pensionim të parakohshëm të policisë dhe ka pas gjithmonë dallime konceptuale se si mund duket ai ligj, por ligji i buxhetit ose draft ligji i buxhetit nuk e parasheh mundësinë e rinimit të policisë në këtë formë më të organizuar. Mirëpo, sipas një përgjigje me email të policisë së Kosovës, thuhet se mosha e punonjësve të policisë së Kosovës është e mesme. Në policinë e Kosovës, mosha zyrtare policëve është ndryshme, duke përfshirë edhe një numër të caktuar të zyrtarë policor, të cilët i përkasin moshës të cilët ju keni referuar. Mosha mesatare e punonjësve të policisë së Kosovës është mosha e mesme. Mirë po tani me inkuadrimin e disa gjeneratave të reja në policinë e Kosovës, ka ndikuar që të kemi një moshë më të re në punonjësit e policisë. Njohësit e sigurisë thonë se duhet një reformim i policisë së Kosovës pikërisht për shkak të moshës. Ky proces sipas tyre duhet të ndodhë në faza të ndryshme, për arsye se kjo mund të shkaktojë krizë në polici, sidomos për shkak të policëve që janë në grada më të larta. Qëndroni në shtëpi dhe mos i hapni dritaret për ajrosjen e dhomave. Është rekomandimi dhe nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike për shkak të ndotjes së ajrit. Ata alarmojnë se nëse nuk merren masa urgjente do të ketë rritje të vdekshmërisë nga sëmundjet kardiovaskulare dhe respiratore. Kohëve të fundit ka patur rritje të numrit të sëmurëve me astmë bronkiale, bronkitet kronike, sëmundje kronike obstruktive të mushkrive, tek moshat e shtyra, rritje të numrit të pranimeve spitalore nga sëmundjet kardiovaskulare dhe ato respiratore, kancer, shkurtimin e jetës dhe rritjes së shkallës së mortalitetit. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike bën me dije se kjo ka ardhur si shkak i ndotjes së ajrit. Qyteti i Prishtinës është zhytur në smog, që paraqet ndotje të kombinuar të ajrit me gazra dhe aerosole, i cili vërejët gjithandej, thuhet në një komunikat për medje.
Si burime potencialisht ndodhse tashmë të njohura janë termocentralet elektrike, përdorimi i ngrojës në sezonin e dimrit, automjetet e vjetruara dhe trafiku i dendur, djegja e shtuar e karburanteve dhe lëndëve të ngurta djegse, djegja mbeturinave, përdorimi i pesticideve, mungesa e sipërfaqeve të mjaftueshme gjelbruese, mos pastrimi i rrugëve, ndërtimet gjatë tërë vitit pa plan të mirëfillt urbanistik, prania enorme e pluhurit në qytet. Sipas institutit, këtë situatë shqetësuese do ta rëndojnë edhe më shumë ditët e ftohta që do të vijnë dhe rënjet e temperaturave, që do ta vështirësonte edhe më shumë dotjen e ajrit si pasojë e ngrohjes me lëndë të ndryshme djegëse të dëmshme dhe jo kualitative që po përdorin qytetarët. Qëndroni në shtëpi dhe mos i hapni dritaret për ajrosjen e dhomave, thuhet në rekomandimet e institutit. Ekspertët e Institutit Kombëtar paralajmërojnë dhe alarmojnë se nëse nuk merren masa urgjente, do të ketë efekte negative në dëmtimin e shëndetit dhe rritja e vdekshmërisë nga të gjitha shkaqet e sidomos nga sëmundjet kardiovaskulare dhe respiratore do të jetë shqetësuese. Reago për të drejtat e dikujt sot është mesazhi i Kombeve të Bashkuara në ditën e të drejtave të njeriut. Kryeministri Sa Mustafa është shprehur i përkushtuar në avancimin e me temë dhe eliminimin të çdo forme të cënimit të drejtave të njeriut. Qytetarët e Kosovës si pasojë e okupimit shumë vjeçar e dinë më mirë se kushdo tjetër se çfarë do të thotë shkelja të drejtave të njeriut. Kështu e ka nisur shkrimin e tij kryeministri Sa Mustafa në ditën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Sipas tij, Kosova përbën modelin më afirmativ në rajon dhe më gjerë për mbrojtjen kushtetuese e ligjore, si dhe respektimin në praktikë të drejtave të njeriut, në veçanti të kategorive tradicionalisht të diskriminuara. Në këtë ditë ai shpreh përkushtimin e qeverisë për avancim të mëtejmë dhe eliminim të çdo forme të cënimit të drejtave të njeriut. Mbështetja të drejtave të njeriut është në interes të gjithëve. Respektimi i të drejtave të njeriut përparon mirëqenien për çdo individ, stabilitetin për çdo shoqëri dhe harmoninë për botën tonë të ndërlidhur, thuhet në mesazhin e sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon. Këtë vetë dita e të drejtave të njeriut bën thirrje të gjithëve të ngrihen për të drejtat e dikujt. Mos respektimi i të drejtave themelore të njeriut vazhdon të jetë i përhapur në të gjitha pjesët e globit. Lëvizjet ekstremiste, njerëz objekt të dhunës së tmerrshme, mesazhet e intolerancës dhe urrëties shtojnë frikën tonë, duke rrezikuar vlerat humane. Është koha për secilin prej nesh që të ngritemi për të drejtat e njeriut. Nuk ka veprim që është shumë i vogël. Kudo që të jeni, ju mund të bëni një ndryshim. Së bashku le të marrim një qëndrim për më shumë humanitet, thuhet në mesazhin e komisionerit të lartë të OKB-s për të drejtat e njeriut, Zeid Rad Al Hussein. Dita e të drejtave të njeriut shënohet çdo vit më 10 dhjetor. Ajo përkujton ditën në të cilën në vitin 1948 Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara miratoi deklaratën universale të të drejtave të njeriut. Në vitin 1950 Kuvendi miratoi rezolutën përmes të cilës fton të gjitha shtetet dhe organizatat e interesuara të shënojnë 10 dhjetorin të çdo viti si ditën e të drejtave të njeriut. Ne duhet të riafirmojmë njerëzimin tonë të përbashkët, kudo që jemi, ne mund të bëjmë një ndryshim të vërtet, në rrugë, në shkollë, në punë, në mediat sociale. Humaniteti fillon me secilin prej nesh. Bëni një hap përpara dhe të mbrojmë të drejtat e refugjatëve apo emigrantëve, një personi me aftësi të kufizuar, një personi LGBT, një gruaje, një fëmijë, popujve indigjen, një grup etnik apo dikë tjetër në rrezik të diskriminimit apo dhunës. Në Kosovë ende ekziston pabarazia gjinore. Madje gratë në vendin tonë ballafaqohen me shumë paragjykime. Kështu u tha në kuvendin e 14 vjetor të rjetit të grupit të grave të Kosovës. Në këtë kuvend morën pjesë shumë femra ku pati edhe përfaqësuese të Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Gratë në Kosovë sot janë në një pozitë më të mirë se që kanë qenë dje. Mirë po ende përballen me paragjykime stereotipa gjinore në frymë patriarkale. Kështu u tha në kuvendin vjetor të 14 antarëve të rjetit të grupit të grave të Kosovës, ku është prezantuar edhe raporti vjetor i punës së kësaj organizate. Kryetaria bordit të RGKK, Arjana Qosaj Mustafa, tha se barazia gjinore ka përjetuar përmirësime ndër vite, por gratë në vendimarrje dinë sa vështirë është të bëhen ndryshime. Kurse Natalia Apostolova, përfaqësuesja e Bashkimit Evropian në Kosovë, tha se çështja e stabilizimit asociimit është një proces tipik për barazinë gjinore në përputhje me Kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Ndryshimet të cilat nuk duke me njëherë, por duhet të jenë objektiva afatgjate për të parë se si ndryshimet mund të zhvillohen dhe të balancohen në një shoqëri të barabartë në të ardhmen. Barazia gjinore është një ndër gjërat kryesore dhe shtetet anëtare kanë një plan të posaçëm
që cakton objektivat të caktuara për shërbimet të jashtme evropiane për Komisionin Evropian dhe shtetet anëtare të BE-s për të adresuar barazinë gjinore në të gjitha aktivitetet tona. Ish presidenti a vendit Atifete Jahjaga vlerësoi gjendjen aktuale në Kosovë si më të mirë se dje. Mirë po sipas saj, kjo nuk është gjendja në të cilën realisht duhet të jenë. Ju jeni shembulli më i mirë për rinjt tonë dhe çdo ditë ju dëshmoni se me punë, me besim dhe me shumë zel te kalohen të gjitha barierat. Disa nga ju kanë ndërtuar strehimore për viktimat e dhunës. Disa nga ju u kanë ndihmuar grave të kenë qasje në shëndetësi, në arsim, e mbi të gjitha. Përfaqësuesja speciale Sekretariatit Gjeneral të NATO-s për gratë, paqen dhe sigurin, Mariet Shurman, tha se barazia gjinore arrihet kur gratë përfshihen në të gjitha nivelet vendimarrëse. Barazia gjinore dhe fuqizimi grave realisht janë interesat bazë për sigurinë dhe të drejtat strategjike, e jo diçka që mund të anashkalohet. Promovimi i barazisë gjinore i të drejtave të barabarta, fuqizimi i femrës, nuk është vetëm gjëja e duhur për ta bërë, por gjithashtu ka të bëjë edhe me kryerjen e punës tonë të suksesshme. Zëvendës presidentja Parlamentit Evropian Ulrike Lunacek, përmes një video të lansuar gjatë këtij organizimi dha mesazhin e saj, ku tha se duhet të bën shumë punë për barazinë e femrave. Sipas saj, 50 me 50 nuk duhet të jetë vetëm në letur, por edhe në praktik. Ramiz Ladrovci, kandidat për kryetar të Drenasit, 430.000 euro investime kapitale premton se do të investojë në sektorin e arsimit në Drenas. Kështu ai është deklaruar gjatë shpalosjes së programit të tij para arsimtarëve e mësimdhënësve në një shkollë në Arllat të kësaj komune. Kandidati PDK-s për kryetar të Drenasit Ramiz Ladrovci është zotuar se me marrjen e timonit drejtues të komunes do të investojë 430.000 euro investime kapitale vetëm në sektorin e arsimit për vitin 2017. Ladrovci para arsimtarëve dhe mësimdhënësve të disa fshatrave në shkollën Abedim Bujupi në Arllat ka shpalosur programin e tij për arsimin e Drenas. Ai ka treguar se në komunën e Drenasit janë 32 objekte shkollore dhe 5 paralele të ndara fizike, me 980 punëtorë të arsimit dhe me 13.450 nxënës. Bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit ka realizuar investime kapitale duke ndërtuar dhe renovuar shkollat në 3 vitet e fundit me rreth 3 milion euro investime. Si ndërtimi i shkollës në Arllat, ku jena këtu, ndërtimi i shkollës në Komoran, ndërtimi i aneksit, si dhe salla sportive në shkollën e Kishtarekës, renovimi i plot, ndërtimi i terreneve sportive dhe zgjerbërimi i oborrit në shkollën e Koraticës Sefri. Në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Ladrovci ka pohuar se janë planifikuar investime në ndërtimin e shkollës së mesme profesionale në Komoran, shkollës në Poklek të Ri dhe Qerdhes në Drenas. Sipas tij, synimi i tyre është krijimi i kushteve sa më të mira për mësimdhënie dhe mësimnxënje. Bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit janë planifikuar investime në ndërtimin e shkollës mesme profesionale në Komoran, shkollës në Poklek të Ri dhe Qerdhes në Drenas. Shkollat tona ka nevojë për psikolog, koordinator të cilësisë dhe pedagog. Mbi 1 milion euro investime kapitale të komunës së Drenasit sipas Ladrovcit kanë qenë të dedikuara për rinovimin e shkollave, furnizimin e kabineteve me pajisje, rregullimin e terreneve sportive dhe instalimin e ngrohjeve qendrore në shkolla. Qytetarët e Maqedonisë do t'i drejtohen nesër kutive të votimit për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Partitë politike kanë përmbyllur fushatat zgjedhore, ndërsa sot kanë pasur heshtje parazgjedhore. Partitë politike dhe koalicionet që marrin pjesë në zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Maqedoni dje kanë përfunduar fushatën zgjedhore me prezantimin e programit të tyre zgjedhor para qytetarëve, të cilën e filluan që nga 21 nëntori. Sot në Maqedoni kanë mbretëruar heshtja zgjedhore, ndërsa nesër qytetarët do i drejtohen kutive të votimit. Në këto zgjedhje kandidat për deputet në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë janë gjithsej 11 subjekte politike, 5 koalicione dhe 6 parti.
Ndërsa të drejtë vote do të kenë gjithsej 1784.524 qytetarë, teksa në diasporë do të mund të votojnë 20.591 shtetas të Maqedonisë. VMRO, DPMNE, DPA, BDI, SDSM, Koalicioni për Ndryshim dhe Drejtësi, Bloku i Tretë, Partia për Prosperitet Demokratik, Koalicioni Aleanca për Shqiptarët, Partia Liberale e Maqedonisë, Koalicioni VMRO për Maqedoninë dhe Lëvizja Besa janë partitë politike që garojnë në këto zgjedhje. Analistë politik kanë vlerësuar se shqiptarët, pavarësisht se kush do të fitojë, do të ndahen humbës, sepse nuk do të jenë në shërbim të shqiptarëve, por në shërbim të Gruevskit apo Zaevit. Shqiptarët në Maqedoni, sipas analizëve, do të fitonin vetëm nëse do të merrnin pjesë me një koalicion të përbashkët. Që nga paraqitja e krizës në Maqedoni në shkurt të vitit të kaluar, partitë dy herë kanë caktuar datën e zgjedhjeve me 24 prill dhe me 5 qershor, por të dy afatet kishin dështuar për shkak të mosbatimit të pikave të marrëveshjeve të nënshkruara. Në vazhdim ju njohim me lajmet të ndërkombëtare. 5 veta janë vrarë dhe së paku 23 janë plagosur pasi një tren transportues me gaz doli nga binare dhe eksplodoi në fshatin Hitrino në pjesën verilindore të Bullgarisë, bën të ditura shërbimet emergjente. Eksplodimi që ndodhi sot herët në mëngjes po ashtu ka shkaktuar zjarr dhe më shumë se 800 banorëve të fshatit janë evakuar, ka thënë Nikolaj Nikolov, njëri nga shefat e policisë. Sipas tij, pjesëtarët e njësive të zjarrfikësve po kërkojnë persona që eventualisht i kanë shpëtuar eksplodimit dhe janë në ngërmadha e së paku 20 ndërtesave që janë goditur nga përplasja e trenit. Fshati Hitrino gjendet 100 km nga Varna, që është porti kryesor i Bullgarisë në detin e Zi. Policia në qytetin Rotterdam në Holand ka thënë se ka arrestuar një person 30 vjeçar i dyshuar se është terrorist. Gjatë bastisjes në banesën e tij, policia ka gjetur një pushkë automatike AK-47, 4 kutia me fishek zjarre 8 eksploduese që janë ilegale, pastaj fotografi të flamurit të grupit militant Shteti Islamik, disa telefona mobil dhe 1.600 euro para të gatshme. Ai është i dyshuar për përgatitje të krimit terrorist, thon prokurorët, por pa dhënë detaje. Ky person i dyshuar është arrestuar me 7 vjetor. Mbrëm është paraqitur para një gjyqtari hetues dhe është caktuar masa e paraburgimit për 2 javë. Nuk është publikuar emri i të dyshuarit. Kërcënimi nga terrorizmi në Holandë është në nivelin e dytë pas atij më të lartit prej vitit 2013, që do të thotë se qeveria e këtij vendit beson se ekziston mundësia reale për sulm. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dërgojnë 200 ushtar shtesë në Siri për t'i ndihmuar luftëtarët kurd dhe arab në luftën e tyre kundër grupit militant Shteti Islamik dhe për largimin e këtij grupi nga baza e tyre në Raqqa, ka thënë sot sekretari amerikan i mbrojtjes Ashton Carter. Sipas tij, 200 trupat ku përfshihen forcat speciale stërvitore, këshilltare dhe ekipe të specializuara për shkatrim të mjeteve eksploduese do u bashkohen 300 pjesëtarëve të forcave speciale të ushtrisë amerikane që tashmë ndodhen në Siri. Më tutje gjatë fjalimit të tij në një konferencë për siguri në lindjen e mesme në Bahrain, zoti Carter theksoi se Rusia, e cila po ndërmerr fushatë sulmeve ajrore në mbështetje të presidentit të Sirisë Bashar al-Assad prej shtatorit të vitit 2015, vetëm se e kanë nxitur luftën civile dhe ka zgjatur vuajtjen e popullit të Sirisë. Kjo deklaratë e sekretarit Carter u bë derisa aeroplanët luftarak të Sirisë kanë bombarduar disa pjesë të qytetit Aleppo që janë nën kontrollin e kryengrecësve. Zyrtarët amerikanë sot më vonë gjatë ditës në Gjenevë pritet të takohen me zyrtar rus në përpjekje për të ndaluar që qyteti Aleppo të shkatërrohet absolutisht dhe tërësisht, ka thënë sekretari amerikan i shtetit John Kerry. Agjencia CIA ka konkluduar se Rusia kishte ndërhyrë në zgjedhjet amerikane gjatë muajit të kaluar për të ndihmuar që presidenti i zgjedhur Donald Trump të fitojë në garën për shtëpinë e bardhë, ka raportuar mbrëm e përditshmja Washington Post. Ky raport i gazetës u botua pasi presidenti amerikan Barack Obama ka urdhëruar hetim të thellë lidhur me sulmet kibernetike që ndodhen gjatë zgjedhjeve, ndërsa të gjeturat pritet i dorëzohen atij deri me 20 janar, kur edhe i kalon mandatin në shtëpinë e bardhë. Duke cituar zyrtar anonim të Shteteve të Bashkuara, Washington Post ka raportuar se Agjencia Qendrore e Inteligjencës ka konkluduar se Trump ishte qëllimi i Rusisë. Kjo pas identifikimit të individëve me lidhje në qeverinë e Rusisë, të cilët në faqen e internetit WikiLeaks e kanë furnizuar me mira emaila të vjedhura nga Komiteti Kombëtar Demokratik nga shefi i fushatës presidenciale të Hillary Clinton.
Individët ishin të njohur si pjesë e operacionit më të gjerë rus që synonte forcimin e Donald Trumpit dhe zvoglimin e gjasave të zonjës Clinton për të fituar zgjedhjet. Është vlerësimi i komunitetit të inteligjencës se qëllimi i Rusisë ishte të favorizojë një kandidat ndaj tjetrit, ta ndihmoj Trumpin që të fitojë, ka cituar Washington Post një zyrtar të lartë amerikan. Presidenti Barack Obama ka thënë më herët se ja kishte tërhequr vërejtjen presidentit të Rusisë Vladimir Putin se do të ketë pasoja për këto sulme. Mirëpo Vladimir Putin i ka hedhur poshtë akuzat për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të Shteteve të Bashkuara. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Ju falenderit për vëmendjen dhe bashkë mirupafshim.